Në përshkrimin e një dite të zakonshme vëmë bast që keni lënë shtëpinë pa çelësa, keni harruar hekurin dhe jeni kthyer për të, si dhe për sobën. Nëse jeni të famshëm për artin e harresës së gjërave, zakonet e mëposhtme sipas neuroshkencëtarëve, mund të përmirësojnë ndjeshëm kujtesën tuaj, ndaj është mirë ti përfshini ato në jetën tuaj të përditshme. Mundohuni të rrisni orët e gjumit dhe nuk nënkuptojmë nga 8 në 16, por për të siguruar që të mos largoheni shumë nga skenari ideal. Gjumi cilësor jo vetëm që ndihmon për të pasur një ditë produktive, por duke shijuar atë në baza ditore, zvogëlohet rreziku i zhvillimit të sëmundjeve të ndryshme, neurodegenerative si Alzheimer ose sëmundja e Parkinsonit. Vendosni një maskë gjumi kur flini. Studiuesit nga Italia, Walesi dhe Shtetet e Bashkuara u ndanë në grupe për të kryer dy eksperimente që përfshinin 122 persona. Gjetjet e tyre janë publikuar në Sleep. Në eksperimentin e parë, studiuesit krahasuan përvojat e njerëzve që mbanin maska për fytyrën me ata që i shmangnin ato. Siç u konstatua, ata që mbanin maska shfaqnin memorie më të mirë dhe ishin më vigjilent. Flini në anën tuaj. Gjumi në krah është më pak i lidhur drejt për drejt me kujtesën, por një test do t'ju bindë sipas neuroshkencës. Studiuesit nga Australia dolën në përfundimin e mësipërm dhe megjithëse arsyet pse gjumi në krah çon kujtesë më të mirë nuk janë kuptuar plotësisht, ai mund të lidhet me efektet e gravitetit, ndjeshjes dhe shtrirjes që trupi ynë bën në pozicionin e veçantë.